Shikues e Nur Media, përshëndetje. Faza në grupe e botrorit 2026 ka përfunduar dhe tashmë kemi përplasje direkte për avancim më tej në fazat pasardhëse të botrorit. Për të analizuar fazën e grupeve të këtij botrori, por edhe për të dhënë parashikime dhe analizat mbi atë çka pritet në fazën me lajmin direkt, sot kemi të ftuar ish futbollistin Sajmir Patushi. Patushi, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne sot. Faleminderit juve. Patushi, si e vlerësoni këtë botror? Si e vlerësoni fazën e grupet, cila është analiza juaj? Të them vërtetën, kemi parë një botror që nuk është se kemi parë ndonjë ekip që mua më ka surprizuar, kemi parë një futboll mesatar, ato ekipe që pretendonim që të shikonim, një Francë të jashtëzakonshme, një Angli të jashtëzakonshme, një Spanjë të jashtëzakonshme. Besoj akoma se kemi parë, por gjithsesi kanë bërë detyrën dhe është një niveli mesatar. Mos harrojmë të diçka tjetër, se vjen nga një sezon i jashtëzakonshëm, kanë lodhje futbollistët në përkëmbë, por gjithsesi e rëndësishme është që kampet përkatëse ose kombëtarët përkatëse kanë marrë atë çfarë donin. Si ju duket ky format për herë të parë me 48 skuadra, kemi 104 ndeshje, shumë ndeshje apo jo? Shiko, unë besoj që është një format i ri, besoj që është një augur i mirë për ato ekipe që kanë ëndër që të prekin kampionatin botror, Kupën e Botës, por gjithsesi është një garë shumë e luftuar që të vjen keq se si jemi dhe ne. Duhet ishim edhe ne si Shqipëri të merrnim pjesë te Kupa e Botës, kur shikoj ca ekipe që besoj që ne jemi sipër nivelit atyre, por gjithsesi kjo është zgjedhja që kanë kontinentet që ne nuk përkasim. Por gjithsesi e rëndësishme është që është një risi e re dhe duhet të adoptohen qytete, mund të themi shtete që futbolli i bashkon gjitha bashkë për një format që unë e quaj një risi të mirë për futbollin botror. Cili ekip ju ka bindur më shumë? Kush ju ka pëlqyer më shumë dhe ua ka mbushur mendjen që mbase mund të shkojë shumë larg? Tani të them vërtetën, nuk është se unë të gjitha ekipet që i përmenda, sidomos Francën që e kam pasur, Anglinë, të shikosh përbërje, Spanjën që të shikosh përbërje, Portugalinë që të shikosh përbërje, besoj që unë jam i zgënjur. Jam i zgënjur sepse nuk është se kemi parë ndonjë ekip të jashtëzakonshëm, janë ekipe mesatare, janë ekipe që besoj deri te kjo fazë ku kanë ardhur, unë besoj që kanë luajtur futboll normal, nuk është se me përbërjen e ekipeve që ato kanë, nuk është se kanë dhënë 100% e tyre dhe atë spektaklin që ne presim që të shikojmë. Por tani vazhdon lufta, tani vazhdon gara dhe tani do shikojmë ekipet që unë besoj që do të jetë Franca, Anglia, deri diku Spanja, Hollanda, besoj do të jetë një surprizë, por gjithsesi tani vazhdon gara dhe do shikojmë ndeshjet e bukura. A mendoni se i kanë ruajtur forcat pikërisht për ndeshjet me lajmin direkt dhe jo në fazën e grupe, gjitha ekipe? Patjetër se po të shikosh botrori në një pjesë të mirë të trajningut dhe trajnerëve, unë besoj që është llogari. Është llogari dhe besoj që me lapse me letër të gjithë i kanë bërë llogari. Tani është ajo që mund të themi që vazhdon sforcu e madhe për ekipet që duhet shkojnë drejt finales dhe të fitojnë trofeun. Tani është ajo lufta që mund të themi armata ose lojtarët big marrin përdore ekipet përkatëse. Argentina, kampionja në fuqi e botës, e ka mbyllur fazën e grupe me pikë të plota. A mendoni se është ekipi më i kompletuar? Të them vërtetën, unë nuk e shikoj më mirë se tjerat. Nuk besoj që është më mirë se Anglia, nuk besoj që është më mirë se Franca, nuk besoj që është më mirë se Hollanda. Gjithsesi ata kanë një që e kanë në përbërje, që kanë Mesin, që sajon çdo gjë ose mrekullon futbollin që ne kemi shijuar këto 2 dekada që mbaj mend unë, por gjithsesi është më e dobët se 4 vjet e shkuara që u shpall kampion. Tani është për të parë, se tani vazhdon ato që siç pak e thash dhe më parë, tani janë për të parë. Gjithsesi grupi pjesës Argentinës dhe Brazilit, unë besoj që ka një mund të themi një fat, po të shikosh ekipet që kurse pjesa tjetër europiane, po të shikosh ka një ngjeshje ose mund të themi finalet parakoshme. Messi në moshën 39 vjeç,
është golashunuesi më i mirë për momentin me 6 gola, është golashunuesi më i mirë në total në Kupën e Botës me 20 gola. A mendoni se Messi mund ta çojë deri në fund Argentinën apo tashmë mbase fuqitë e tij do shterojnë ashtu siç është konsumuar dhe ekipi i Argentinës këto 4 vite si kampion bote, ashtu është dhe konsumuar dhe Messi duke parë moshën e tij? Tani të shikosh moshën e Messit, unë besoj që vetë vitet i japin të drejtë gjithëve që thuash që Messi është i plagur. Por gjithsesi magjia e Messit në përkëmbë është ajo që nuk ka kufi. Por të shikosh metrat që bën Messi, unë besoj që është nën mesataren e futbollit, por ka 11 tjerë. Ka 10 tjerë që luftojnë për Messin. Ndodhe kundërta që ndodh me Ronaldon. Messi ka 10 gladiator që i përgjigjen Messit, kurse Ronaldo ka 10 te ka njohës që nuk e duan në ekip. Janë dy gjërat krejt kundërta dhe unë uroj me shpirt që Messi të jetë dhe të shkojë deri në fund sepse do jetë, besoj edhe nga grupi tjetër që do përballet një finale e jashtëzakonshme, por është e plagur, është e lodhur Argentina, nuk e shikoj atë Argentinën që kam parë para 4 viteve. Ju përmendet Ronaldo nga ana tjetër, çfarë nuk po funksionon te Portugalia? Portugalia nuk u duk bindse në fazën e grupe, arriti të dalë dyta dhe tashmë do të ketë një kundërshtar më të fortë në fazën me eliminim direkt. Ronaldo nuk duket pavarësisht se shënoi atë 2 golshin në ndeshjen e dytë të grupit edhe duke u shprehur në fund sepse unë jam kthyer, jam këtu duke u përgjigjur kritikave, por në ndeshjen e tretë hasi të njëjtat vështirësi si ndeshjen e parë. Kjo Portugali ishte shumë shpresdhënëse para se të niste botrori me një mesfush nga mesfushorët më të mirë në botë siç janë Neves dhe Vitinha, por diçka nuk po ecën në atë grup. Çfarë nuk po ecën me Portugalinë? Tani të them vërtetën, ka kohë që Portugalia vuan këto grupet që janë të ndara tani. Fillon që ke zëvendës kapiteni, mbaron deri te porta që nuk i përgjigjen Ronaldos, është një grup i jashtëzakonshëm. Po të shikosh përbërjen e lojtarëve, janë lojtarë që mund të themi në ekipet përkatëse janë lider dhe janë në ekipet më të mira në botë, por është ajo xhelozia personale që mbart futbolli botror. Dhe siç thash për Messin që ka 10 gladiator, kurse Ronaldo ka 10, mund të themi në zë ata që nuk e duan. Kanë dalë dhe me flamur të bardhë një pjesë e mirë aty në lojtarëve që nga Bruno Fernandes dhe te Conceição që nuk e duan në ekip. Dhe kjo është mosmarrveshje kryesore që ata kanë. Nuk është se i përgjigjen shumë Ronaldo. Unë si ish sportist e kuptoj dëshirën e Ronaldos, por këmbët nuk është se i përgjigjen më Ronaldos me fizikun që ai ka. Nuk është më ai fiziku që ka qenë 35-36 se mund të përgjigjte deri diku, kurse tani mosha 42 vjeçar, unë besoj që Ronaldo është një gërç dhe nuk është se Ronaldo ka atë magjinë e Messit që mund ta shpikt diçka sepse Messi e ka të lindur, kurse ky e ka me punë, e ka me fizikë, e ka me që t'i përgjigjet dhe ekipi, kur këta gjëra nuk funksionojnë dhe nuk janë në kombinim që nga portieri deri te Ronaldo, unë besoj që i bën dëm Ronaldos dhe Portugalisë. E mira për Portugalinë do ishte që Ronaldo të ishte pensionuar me gjithë këto probleme që ka, po ajo është një yll që nuk egoja e tij personale nuk e lejon që të pensionohet. A duhet trajneri Martinez që së paku ta mbajë në stol, të japë një mundësi për shembull Gonzalo Ramosit të Paris Saint-Germainit, që është më i ri, dhe ta mbajë në stol, por duke hapur të mbase të njëjtat polemika në Portugali siç shpati trajneri pararës kur e mbajti në stol gjatë botrorit të 2022-shit? Unë besoj që nuk ka trajner në botë që të pensionoj Ronaldo. Martinez e ka vënë vetën që ajo është krah Ronaldos, pavarësisht që ekipi nuk i përgjigjet, pavarësisht se pjesa tjetër nuk e ndjek Martinezin edhe Ronaldon, kapriçet e këtyre lojtarëve se po të shkrihen në grup, unë besoj që Portugalia do të jetë më e frikshme se ekipet e tjera. Kto janë probleme që mbart futbolli botror, futbolli evropian, nuk është se zgjidhet me trën të lapsit. Unë besoj që Portugalia ka, mund të themi, 4-5 vjet që i ka këto probleme, nuk është si ka sot. Normalisht që Martinezi nuk i ka sheshuar dot dhe nuk mund t'i sheshoj dot. Mbappé duket në formë fantastike. A është ai futbollisti më i mirë në botë për momentin? Unë nuk besoj që është për momentin Mbappé, se po të shikoj 90 minutë që kaluam, besoj që ishte Dembélé, po ta shikosh me ndeshjet që kanë luajtur, po të shikosh Brazilin, do shikosh
Vinicius që ka 3 ndeshje që del lojtari si asnjëherë tjetër i ndeshjeve. Ka shumë lojtar që marrin ekipin ose dhuntit e këtyre individuale që japin për ekipet përkatëse janë të jashtëzakonshme. Por gjithsesi Mbappé është nga ata lidera që besoj që do bëj mirë te Franca edhe te ky kampionat botror. Si është dukur Brazili tashmë në drejtimin e Ancelotit? Nuk e nisi shumë mirë me një barazim me Marokun, por duket sikur u përmirësua gjatë rrugtimit. Të them vërtetën, mirë unë e kam parë një Brazil që si asnjëherë tjetër të plagur, ose idete e Ancelotit nuk përputhen me ato që unë kam apo dikush tjetër ka, sepse mund të themi në një listë të skajshme të lojtarëve që janë pensionuar ose janë drejt pensionit. Asnjëherë një Brazil kështu të plagur nuk e kam parë, por gjithsesi Don Carlo do e shikojmë ndeshjet vazhdim, ka pasur vështirësi të jashtëzakonshme, nuk është e Brazili që presin brazilianët edhe gjithë bota, është një Brazil që si asnjëherë në jetë time, unë të paktën sa kam gati 50 vite, që e shikoj Brazilin që mos ketë një mesfush, o mos ketë një dik që të qarkulloj topin. Hera parë në këto 50 vite që shikoj Brazilin. Po Gjermania, si është dukur Gjermania? Mirë, të them vërtetën, Gjermania me ulje ngritjet që ka pasur, nuk është ajo Gjermania që unë jam mësuar të shikoj. Gjermania, mund të them që për Gjermanin tani vazhdon, edhe për ekipet e tjera që e thash, për Gjermanin tani vazhdon. Por me një lojë, mund të themi, një lojë që nuk është se mu më ka kënaqur, po të shikosh dhe mediat gjermane që e kanë kritikuar trajnerin, sepse nuk është, mund të themi, ajo Gjermani që ne kemi parë dhe presin nga trajneri dhe grupi përkatës. Por gjithsesi tani është ajo që ne do shikojmë çfarë Gjermania dhe ekipet e tjera do bëjmë vazhdim. Spanja nga ana tjetër vazhdon të dominojë posedimin e topit, por është ajo Spanjë që pam në Europian para 2 vitesh dhe është një Spanjë aq e egër sa mund t'i arrijë të dalë në fund, të paktën në finale? Po të shikosh dhe në përbërje, Spanja ka ndryshuar, nuk është se janë ato lojtarë që kemi parë, po të shikosh posedimin e topit, tani ato e kanë, nuk është se ne ua mësojmë apo e mësojmë, por gjithsesi rruga drejt rrjetës është shumë e vështirë, është një Spanjë si asnjëherë tjetër që rrugën drejt golit ose drejt rrjetës ka vështirësi të jashtëzakonshme. Nuk fitohet ndeshja vetëm me posedim topi, se edhe kundërshtari me një kundërsulm mund godas, ashtu si e ka goditur, edhe mund të shënojë. Por Spanja ne shikoj deri diku të lodhur, mbase një pjesë e mirë këtyre lojtarëve nuk kanë atë harmoninë e duhur të ekipet që ata shprehen, por gjithsesi nuk është se kam atë simpatinë e futbollit që posedojmë topin edhe mos të shënojmë. Gjithsesi do shikojmë ndeshje që do ketë përballë, sepse unë besoj që Spanja bashkë me ekipet Gjermania dhe Portugalia dhe ekipet e tjera do kenë ndeshje shumë të vështira. Lamine Yamal si është dukur deri tani? Unë besoj që nuk është ai Barcelonës, nuk është ai që kemi parë që te Barcelona merrte ekipin për dorë dhe e çonte drejt fundit. Është tjetër muzikë kombëtare, është tjetër muzikë ekipi Spanjës, sepse në qoftë se te Barcelona shkrihet zinxhiri që kemi Yamalin, unë besoj që te ekipi kombëtar nuk është kjo frymë dhe nuk është sepse shikoj Yamali një lider që në të ardhmen mund të jetë një lider për Spanjën, por tani për momentin e shikoj një lojtar si gjithë tjerë dhe nuk e shikoj atje çfarë ka bërë me Barcelonën, nuk po e bën dot me Spanjën. Cila skuadër ju është dukur ajo që quhet si në ndecje apo kali errë dhe Dark Horse që quhet ekipi i vogël që nuk kishte shumë pritshmëri, por ama që ja doli mirë? Kë mund të konsideroni? Unë besoj Hollanda, e kam thënë dhe në studio diku tjetër, besoj që Hollanda atë e shikoj që si një nëndecje që them nga herë për futbollin. Besoj ajo do jetë një surprizë e jashtëzakonshme këtë kampionat botror. Po zbulimi më i madh i botrorit deri tani? Zbulimi më i madh Cape Verde. Një arritje jashtëzakonshme, kjo është zbulimi. Kalojmë tek takimet direkte që nisin sot. Kë shihni si nga sfidat më interesante dhe kë shihni si mbasi një përplasje të parakohshme?
Shiko, futbolli na ka mësuar që nuk ka ekipe të mëdha dhe ekipe të dobta. Po të shikosh, është eliminuar Uruguay që si asnjëherë tjetër në kampionat botror që një performancë shumë e dobët e atij ekipi, po të shikosh lojtarët që mbart Uruguay ti thua të vjen keq se është eliminuar. Futbolli na ka mësuar që nuk ka lider, nuk ka që ka autokton që mund thuash që është superior. Na ka mësuar me këmbë tokë që ata që vendosin mirë dhe japin maksimumin dhe bëjnë ato që është më të mirën për atë kombëtare, besoj që çdo ndeshje do ketë vështirësitë e veta. Nëse do t'jepni 4 emra të ekipeve gjysmë finaliste, cilat shihni bazuar në analizën tuaj të ndeshjeve deri tanishme? Parën do veçoja Hollandën, dytën do veçoja Francën, tretën Anglinë, edhe të katrën deri diku Argjentinën. Kemi një garë të edhshme për golashënuesin më të mirë të botrorit me Messin që kryeson, por Mbappe është aty, Dembele është aty, Vinicius Junior po ashtu me 4 gola. Kë shihni si fituesin e këpucës së artë të turneut? Është vështirë që të thuash sepse çdo njëri nga këta ka bërë shumë mirë te ekipet përkatëse, varet se sa do të jetë jetëgjatësia ose rruga deri në finale, kush do shkojë nga këta. Ai do jetë, besoj do jetë dhe fituesi. Po topin e artë të turneut si lojtari më i mirë? Në qoftë se njëri nga këta do jetë finale, automatikisht do e fitoj topin e artë. Atëherë, cilin ekip sheh Patushi si fituesin absolut dhe cilin ka dëshirë Patushi të shoh si fituesin absolut të këtij turneu? Hollandën. Kam qejf që tulipanët këtë vit fitojnë turneun. Kjo është dëshira, por një arsyetim logjik, e mendoni se mund dalë kampion Hollanda? Shiko, ka një grup lojtarësh që unë besoj që jam djem të rinj, kanë uri për të fituar, se kjo është kryesorja të një ekipe që ka probleme më të pakta se të kombëtarët e tjera, ka shumë pak, mund të themi, general në grup dhe janë të shkrier si një grup i tërë që futbolli sotëm duhet të jetë, se po të shikosh ekipet e tjera në të mbushur me yje, që kapriçot e këtyre besoj që janë problem për futbollin sot, por e shikoj edhe si mund të themi ekipet e tjera që kanë shumë yje, nuk është se kanë bërë më mirë se Hollanda, mund të them që Hollanda ka luajtur shumë më mirë se sa këta. Dhe uroj që të jetë Hollanda. Patushi, faleminderit që ishit me ne sot. Faleminderit juve, Miro.